Deri zotin Ilir Meta ka një konferencë për shtypë, ndjekim. Urimet më të mira për demokratët, për gjithë opozitarët. Dhe sot është një moment i rëndësishëm për të shtuar të gjithë forcat për rivendosjen e legjitimitetit në vend, në çdo drejtim, për rivendosjen e kushtetueshmërisë të cënuar rënd nga ky regjim kriminal, për rivendosjen e parlamentarizmit dhe të kontrollit të parlamentit mbi qeverinë dhe për vendosjen e llogaridhënies në çdo nivel. Natyrisht shkatrimi i opozitës i duhej Edi Ramës për të gravitur sërish zgjedhjet e fundit të vendore, sikurse edhe ndodhi, përmes diversionit me vul e pavul, e problemeve të tjera të cilat cënuan në rënd qartësinë e votuesve dhe legitimitetin e procesit. Dhe shkatrimi i opozitës i duhet në mënyrë që të vjedhë pa u ndëshkuar qytetarët shqiptar në gjitha format edhe mënyrat. Ndaj sot, Shqipëria ka barën fiskale më të lartë nga të gjithë vendet e rajonit tonë. Tatimi me korporatat në Shqipëri është 15%, kur në Kosovë, Maqedoni e Veriut dhe Bosnjë është 10%. Tatimi në burim në Shqipëri është 15%, kur ndërkohë në Kosovë, Maqedoni e Veriut dhe Bosnjë është 10%. Taksat lokale janë në rritur në majtë të qelit në vazhdimësi, duke nisur nga taksa e pronës, taksa e infrastrukturës arsimore, taksa e ndërtimit si dhe tarifat e pastrimit. Shqipëria ka treguesit më të përkeqësuar se përket korrupsionit, sundimit ligjit, krimit organizuar dhe konkurencës, aq sa sot jemi vendi i parë në Europë pas Rusisë për nivelin e korrupsionit dhe të dytët në botë për rishfetin pas Zambias. Kjo situatë shumë e rëndë ka ndikuar drejt për drejt në frenimin e hapjes bizneseve të reja, që si pas vetë të dhënave të instatit, në vitin 2023 u hapën shumë më pak biznese se në vitin 2010. Ndërko, mbyllja e bizneseve vazhdon me ritme dramatike. Viti që lan pas, u mbyll me një bilanc tepër të rëndë për biznesin, kur mbi 12.000 biznese vendosën të mbyllin aktivitetin e tyre. Shqipëria numëron rreth 120.000 biznese aktive në total, e kjo do thotë se vetëm në një vit, 10% e totalit biznese në vend kanë vendosur të pezullojnë apo mbyllin aktivitetin e tyre, për shkak të falimentimit. Mbyllja e mbi 12.000 bizneseve në mbar vendin është dëshmia më e qartë e situatës tepër të rëndë ekonomike e sociale ku ndodhemi. Të goditur nga taksat e larta arbitrare dhe të papalajmëruara të qeverisë dhe nga tarifat e papërballueshme të pushtetit lokal, nga gjobat arbitrare, nga korrupsioni dhe informaliteti, bizneset po falimentojnë duke goditur në mënyrë drejtpërdrejt ekonomitë familjare dhe duke lënë pa të ardhurë dhjetra mijëra qytetarë shqiptarë. Shoqata eksportuesve njofton për ditë mbylljen e kompanive dhe shkurtimin e punonjësve, teksa shumë partnerë po i zhvendosin porosit në vende me kosto më të lira prodhimi, si në Tunizi, Marok, Egjipt e tjerë. Ndërsa bizneset e ndershme falimentojnë, bizneset që pastrojnë para, sidomos në sektorin e ndërtimit lulëzojnë. Fakti janë dhjetra leje që jepen pa kursim Tiranë, përmes një vendimare jo transparente të Këshillit Kombëtar të Territorit. Mbi vlerësimi i lekut është dëshmia e plot e rritjes së volumit pastrimit parave në të gjitha format dhe mbështetur hapur nga vetë qeveria. Eksportet shqiptare u ulën në rreth 10% në vitin 2023 krahasuar me vitin 2022, ndërsa importet u ulën në rreth 8% në vitin 2023 krahasuar me vitin 2022. Ecuria e tregtuesve të tregtisë jashtme në 4 mujorin e parë të vitit 2024 tregon vazhdimsi përkeqësimin e eksporteve. Në periudhën janar-prill 2024, eksportet pësuan një rënje shumë më të lartë krahasuar me periudhat e mëparshme. Në këtë periudhë, eksportet ulën në rreth -17% krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit 2023, pra në një vit 17% më pak eksporte, ndërsa importet qëndruan në të njëjtin nivel.
E curia importeve tregon se në periudhën janar-prill 2024 nuk ka rritje të konsumit të produkteve të importit për konsum, si dhe nuk ka rritje të konsumit të lëndëve të para për industrinë e në veçanti për industrinë përpunuese, që do të thotë se do të ketë më pak prodhim të ardhmen, do të ketë edhe më pak eksportin të ardhmen. Përkejsimi treguesve të tregtisë është edhe një nga arsyet pse Partia e Lirisë e ka konsideruar rritjen e eksporteve si një nga 5 prioritetet kryesore të saj. Rritja e eksporteve dhe zhndrimi i vendit në fuqi eksportuese në rajon do të realizohet duke mbështetur fermerët për të nxitur prodhimin bujqësor dhe blektoral, duke mbështetur industrinë përpunuese, duke rritur prodhimin e energjisë, duke mbështetur turizmin dhe agroturizmin, krijimin e zonave të lira ekonomike sipas modelit Shkupi 1, Shkupi 2, si dhe mbështetjen e teknologjisë dhe të startupeve. Partia e Lirisë angazhohet për mbështetje të aktivitete prodhuese dhe eksportuese për të arritur mbi nivelin e eksporteve 50% të produktit brendshëm bruto, me mbështetjen e infrastrukturës, toka, rrjet inxhinierike, rrugë, çlirimi i administratës nga korrupsioni dhe sidomos nepotizmi. Vetëm dogana tatime kemi 500 lidhje nepotike. Në mënyrë